Tani të dashur fëmijë, e kemi punën bashk, unë dhe juve. Bashkërisht do këndojmë një këngë që unë do t'ju tregoj një histori shumë të bukur për katër shokë në një pyll. Në një pyll ishte një qenush, një rosak, një roz, edhe një gjel. Tani që unë t'ju tregoj historinë juve, ju duhet të përgjigjeni fort. Si ja bën qeni? Ham, ham. Pra, më dëgjoni me vëmendje që ta bëjmë bukur. Kur unë të them qeni ham, juve tri herë ham, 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 më përgjigjni mua. Ta provojmë. Qeni ham, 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 ham. Rosa ga, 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 ga. Një rosak, mak, mak, mak. Bravo. Gjeli ki, ki, ki. Atëherë, më dëgjoni mua dhe kur unë ja bëj me gisht, juve duhet të përgjigjeni. Dëgjoni historinë. Muzika. Gati muzika.
bashku.